Nuk merret fjala me pa i për procedurë. Dita e parë e sesionit parlamentar ka nisur mes tensionesh, akuzash të forta mes opozitës dhe mazhorancës. Lufta ka qenë më ashpër midis ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish-ministrit demokrat Flamur Noka. Të lutem. Unë do respektoj rregullore, ju lutem. Ka nevojë për biznes, ka nevojë për biznes. Ju lutem. Në këtë seancë mes tensionesh, Tahiri ka akuzuar ish-ministrin e mbrojtjes dhe ish-kryeministrin Berisha se kanë paguar dhe shpërblyer ish oficerin e policisë Dritan Zaganin për intervistën e shfaqur ditët e fundit në media. Të lutem. Zotria që bërtet këtu bashkë me ish kryeministrin, me vendim të këshillit ministrave, ati Dritan Zaganin ka falën tokë dhe nuk ju mjaftoi vetë minuta pushim. Në pregdet, si ka mundësi? Ose s'ka kuptim për tani. Zonja dhe zotrin deputet. Keni bler intervistën. Ai atje ka qenë ministër mbrojtje dhe organizonte trafikun e armëve. Për këto s'keni dhënë kur llogari. Po, ju lutem jepja një fjalën zotit Berisha për procedurë. Duhet jetë aty të përballet para shqiptarve me opozitën dhe mendimet e saj. Nuk se trim me hora, nuk hecën më. Ju lutem. Trim me hora s'hecën më. Dakord. Të këtë marë të ketë kurajën, mos treme të të vijë aty, dhe ti t'ja themi flak për flak ato që të gjeneriton. Dakord. Thirët vi këtu. Është ishte në aktivitet e pash live, ishte në një aktivitet tjetër, nuk e ndërpres dot. Kryeministri vendit nuk pranon që të vi këtu dhe të ballafaqohet me shqiptarët. Letë mos vinë për ne. Ka për detyrë për të ardhë në bazë të kushtetutës dhe të rregullores dhe për qëndru aty. Dhe jo për të përdor ushtart e ti për të sulmuar opozitën e tjerë. Detyra juaj, kryetari i parlamentit, këtu jemi pres sa vitesh, detyra juaj është të ndërpresni seancën, të thrisni kryeministrin. Të lutem. Ju lutem, askush, ju lutem, mos e tensiononi. Akuzat e përfshirjes në rrjetin e drogës për ministrin Tahiri dhe të afërmit e tij është përsëritur edhe një herë gjatë seancës parlamentare nga Flamur Noka. Në këto 2 vjet, qiellin shqiptar e kanë pushtuar avion të drogës. Si kur ndo njëherë, Shqipëria sot në arenën ndërkombëtare dhe në gjithë media dhe në opinionin publik ndërkombëtar, konsiderohet mbretëria e Hashashit, umburë për Lazaratin, ndërkohë që shkatruat çdo centim tokë të këtij vendi duke mbjellë Hashash. Si kur ndo njëherë në historinë e këtij vendi, duke qenë ky ministër dhe ai zotria tjetër kryeministër. E them për ju, kryesisht deputet mazhorantës. Avioni kapur dje në Itali konfirmon se të gjitha lidhjet që kanë përcjell atë shkojnë te ky avioni reformatos. Shikoni hetimet që po shkojnë. Të gjithë dalin njerëz të lidhur me këtë. Në lidhje me akuzat e bëra ditët e fundit nga ish oficeri i arratisur Dritan Zagani, ministri Sajmir Tahiri u shpreh i gatshëm për të bashkëpunuar me prokurorin për zbardhjen e të vërtetës. Ka ministri brendshëm shqiptar.